Branda këtyre mureve kalon një kohë kualitative. Kështu ky fëmijë, ashtu si edhe mbi 40 të tjerë, zhvillojnë seanca psikologjike e edukative në shoqatën Hendikos në komunën e Kaçanikut. Megjithatë, jo edhe për shumë kohë. Së shpejti kjo hapësirë do të kthehet në muze për qytetin, duke lënë kështu Hendikos me vetëm një hapësirë për përdorim. Kemi fëmijë ndryshëm me hapësirë ndryshme dhe mirë gjithçka, përveç hapësira është pak problem, nga se për një psikolog duhet me pas privatësima shumë me fëmijën. Si pas burnikut, kjo do të ndikoj në privatësin gjatë seancave. Duhet po kemi pas dy hapësira ndryshme, njënën për edukatorën, njënën për psikologën, që me mujtë me pas seanca ta manë qeta dhe fëmijët me mujtë më koncentru edhe më zhvillu seanca njërë ma private. E ata të cilët fëmijët e tyre i sjellin dy herë në javë në këto hapësira, thonë se ka nevojë për përmirësim të kushteve. Unë jam nënë e fëmijës me sindrom, edhe e bi këto në herë në javë e për cilë e zakonisht tonë, po kushtet këto janë, nuk janë edhe qatë që mjaftushëm, ka me pas ma mirë, me pas në projekt, ma të gjone, ma të mire, ma kishë bonë. Por cilat janë disa nga vështirësit e tjera që i shoqërojnë të punësuarit gjatë procesit? Zyra është shumë e vogël në krahasim me aktivitetet që na i zhvillojna, nuk kemi hapësirë të mjaftueshme, andaj edhe kemi bërë kërkesë kohët e fundit që me prej këti objekti më zhvendos në objektin tjetër që shpresojmë që komë realizuan tane. Pikërisht kërkesave nga Hendikos, duket se do të bëhet një zgjidhje. Objekti mbrapa me i cili vite më parë është shfrytzuar si zhveshtore ekipit të Lepencit këtu në komunën e Kaçanikut, tani po pritet që të rinovohet e më pas të shfrytzohet nga Hendikos. Kryetari i komunës së Kaçanikut, Besim Ilazi, thotë se për të filluar puna në një objekt të tillë duhet të ketë donacione nga jashtë. Ne si komunë e Kaçanikut e kemi shpreh gatishmërinë për të dhënë një hapësinë që praktikisht organizata Hendikos e din, cila është pjesë e hapësinë dhe në momentin që do të afrohet ai donacion, ne do t'i mundësojmë për t'i dhënë hapësinë e tillë. Qendra Hendikos ka më shumë se 15 vite prej kur aktivitetet e tyre i zhvillojnë këtu hapësira, brenda shtëpisë së kulturës në Kaçanik. Ndërkaq, rreth 400 persona janë pjesë të shoqatës.